Shqipëria nuk ka investuar mjaftueshëm në zhvillimin e turizmit malor, edhe pse burimet janë të mëdha. Kontrolli i lartë i shtetit thotë se masat e marra nga Ministria e Turizmit dhe Agjencia Kombëtare e Turizmit, si dhe Federata Shqiptare e Alpinizmit, përgjatë periudhës 2019-2020 për zhvillimin e turizmit malor, nuk kanë rezultuar mjaftueshëm efektive, pasi kanë qenë të pamjaftueshme për të realizuar zhvillim të qëndrueshëm. Zhvillimi i qëndrueshëm i turizmit malor ka nevojë për kuadër regulator të plot dhe të zbatueshëm, rritje të nivelit të financimit, strategji marketingu dhe promovimi, menaxhim të destinacionëve të ti, infrastrukturë dhe aktivitete mbështetëse, komunikim dhe bashkëpunim të ngushtë me sektorin publik dhe privat. Problemet të tjera që kanë nxjerrë auditimi janë mungesat në investim në akomodim cilësor si në bregdet, në personel të trajnuar si dhe në infrastrukturë. Kapaciteteve financiare dhe njerëzore, infrastrukturës publike në zonat e thella të vendit, bashkëpunimit ndër institucional, pengesat në procesin e kategorizimit dhe të klasifikimit të strukturave akomoduese, mos funksionimi i plot të strukturave përgjegjëse për turizmin, mungesa e një database të plot dhe të sakt për turizmin në gjykimin e grupit të auditimit kanë pasur ndikim negativ në cilësinë dhe zhvillimin e turizmit në tërsi dhe atij malor në veçanti. Marketingu është mangësi thelbësore për turizmin malor që është një shqetësim ngritur prej më shumë se 10 vitesh, ndaj kontrolli i lartë i shtetit kërkon që të merren masa dhe zona turistike në vendet malore të promovohen sa më shumë tek kufive të Shqipërisë. Kontrolli i lartë i shtetit është ndalur edhe tek statistikat. Në Shqipëri të dhënat mbi numrin e hyrjeve dhe daljeve raportohen nga Instat, por KLSH thotë se duhet të ketë një sistem të ri statistikash për fushën e turizmit, me qëllim që të kuptohen preferencat e tyre, niveli i shpenzimeve dhe mbi këto të hartohen strategji për zhvillimin e turizmit.